U bë gati një vit që pandemia COVID-19 ka atrazuar jetën e shqiptarve dhe gjithë botës me frikën e jetës dhe sëmundje e kufizimet e tjera në shtëpi, në shkollë dhe kompani prodhuese. Qytetarët kanë betur me një mask para undës në konfuzion të plot për balkse sëmundje e thjesht në duke si një grip, por me komplikacionet të shumë fishta në jetën e njerëzve të gjitha moshave. Tani më ka dalë në plan të par ideja e telepunës, e punës të distancë, për të cilën në librin tim kam analizuar duke marrë edhe fakte nga situata ndërkombëtare, ka përqindje të caktuara të njerëzve që e pëlqejnë këtë, por i tremben vetmisë, dhe kjo është e vërtet, sepse vendi punës është vendi punës. Thonë sociologët dhe kafja mëngjesit që pihet me shokët apo në një moment pushimi etj. Është element i rëndësishëm i socializimit. Sociologu i njohur shqiptar Gzim Tushi sapo ka botuar në Tiranë studimin e tij mbi pasojat e pandemisë në jetën e shqiptarve. Titulli i librit, thot ai, është më se kuptim plot, pas pandemisë asgjë nuk do të jetë më si më parë. Ndryshimet më dha kanë përsuar sidomos profesionet e lëkurës njerëzore, themu në libër, dhe këtu kam analizuar një kapitull të veçantë se si ky virus i kaq i vogël mikroskopik do të ndikojë në ndryshimin e deontologjisë, të etikës, të mënyrës së komunikimit dhe të lidhjeve midis ekspertit që ka pushtetin e dijes dhe njeriu në nevojë. Këtu është fjala për mjekun, infermierin, punojësit e spitaleve, të burgjeve, të çështjeve sociale, bankierët, ku marrëdhëniet janë marrëdhënie të lëkurës njerëzore, do të thënë të kontaktit të drejtë për drejtë me njeriu. Edhe këto do të ndryshojnë. Studimi bën një pasqyrë të pasojave të sotme të pandemisë mbi jetën e njerëzve, vdekjet dhe shërimet në spitale, mungesa e një mjekimi të sigurt, si dhe jep disa projeksione në jetën e njerëzve në të ardhmen pas kësaj sëmundje, e cila provokoi thellësisht të gjitha nivelet shkencore dhe kulturore. Pra, po kalojmë nga një shoqëri e rrezikut madh në shoqërinë post-pandemike që këto rreziqe mund të jenë dhe të paparashikuara. Andaj, unë mendoj, në librin të them që janë dy diga mbrojtëse që duhet të kemi në jetën e sotshme. E para është diga individuale. Do të thënë, njeriu vet po bëhet i ndërgjeshëm për çmimin e jetës së tij. Dhe mbi jetën nuk ka asgjë tjetër. Është kryesore. Dhe diga e parë pra është njeriu vet duhet marr masa. Prandaj kjo teoria e distancës, distancimit social, distancimit fizik, rrudhja e këtyre strukturave të socialiteteve banale, grumbullimet kaotike, brovnjane, kotë më koti, duke qenë shituash të pa orientuar në lëvizje, këto do të reduktohen, sepse janë kundërshtim me parimet e shëndetit dhe cënojnë jetën e individit. Nga marsi i vitit kaluar dhe deri sot, virusi COVID-19 u ka marrë jetën mbi 1280 shqiptarve, 70.000 të tjerë janë infektuar dhe më tepër se gjysma konsiderohen të shëruar. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.